Gjykata kundër korrupsionit dhe krimit organizuar shtyu të njëjtën majën e vendimit për më datën 5 tetor për dosjen e inceneratorit të Elbasanit. Kjo shtyrje vjen në një kohë kur kanë përfunduar konkluzionet e gjithë avokatëve që mbrojnë të pandehurit dhe disa kompani. Ish-ministri i Mjedisit Lefter Koka paraqiti një tjetër raport për gjendjen e tij shëndetësore në mënyrë që gjykata ta ketë parasysh para marrjes së vendimit. Kompania Alptek Energy SHPK pretendoi se nuk ka kryer korrupsion, për shkak se janë paguar punojësit dhe inceneratori është ndërtuar. Avokati i kompanisë theksoi se është cënuar parimi i gjysë së gjykuar për shkak të vendimit nga gjykata e Elbasanit, që e ka pushuar çështjen.